Arpushimi shënoi krizën e parë madhore të politikës jashtme për presidentin amerikan Joe Biden dhe nxori në pak përqasjen e tij në menaxhimin e pikave të nxehta të globit. Gjatë 11 ditëve të luftimeve, presidenti Biden mbështeti Izraelin publikisht, por punoi pa bujë me negociatorët egjiptian dhe Izraelin për dhënien fund të përplasjeve. We got to the result thanks to President Biden's relentless. Arritëm në këtë rezultat fal fokusit të palodhur të presidentit Biden tek diplomacia e qetë dhe mendoj efikase për arritjen e një arpushimi dhe ndalimin e dhunës brenda 11 ditëve, tha sekretari Blinken. Përpjekjet e presidentit Biden po zhvilloheshin ndërsa fushata ajrore dhe artilerisë izraelite la 248 të vdekur në Gaza, e cila kontrollohet nga grupi militant Hamas dhe është pjesë e territorit palestinez. Mbi 4000 raketat lëshuara nga Gaza drejt Izraelit vran 13 persona. Ndaj presidentit Biden po ushtrojnë trysni anëtarët e krahut progresist të Partisë Demokrate, të cilët duan që administrata të mbajë një vijë më të ashpër ndaj Izraelit dhe të bëjë më shumë në mbështetje të palestinezëve. Ata janë të shqetësuar për shitjen e armëve të Shteteve të Bashkuara për Izraelin, në veçantë një dërgesë me vlerë 735 milion dollar. Sekretari Blinken, i cili do të shkojë në linjën e mesme këtë javë, thotë se presidenti Biden mbështet pajisjen e Izraelit me mjetet për të vetëmbrojtur, por se Kongresi ka rol të rëndësishëm për çështjen e tregtisë së armëve. Any arms sale? Të gjitha shitjet e armëve do të bëhen në konsultim të ngushtë me Kongresin. Jemi të angazhuar për këtë. Gjithashtu duam të sigurohemi se procesi do të zhvillohet në mënyrë efikase, tha sekretari Blinken. Republikanët vënë dukje rolin në Gaza të Hamasit, një organizatë financuar nga Irani. Ata kanë shprehur gjithashtu shqetësimin se administrata Biden do të heqë sanksione ndaj Iranit si pjesë e përpjekjes për ta bindur Teheranin të rikthehet zbatimit të marrëveshjes bërthamore të 2015-s. Marrëveshja synonte uljen e programit bërthamor që Irani thotë se ka qëllime paqësorë. Sekretari Blinken i tha kanalit CNN se një rikthim tek marrëveshja bërthamore do të ndihmonte për të trajtuar në vazhdim çështjen e mbështetjes së Iranit ndaj terrorizmit. That's the key reason why I don't want us to proceed. Kjo është arsyeja kryesore pse nuk do të doja të hiqnim sanksionet e Iranit, për sa kohë që Irani mbetet mbështetësi kryesor i terrorizmit në botë, tha senatorja republikane Collins. The world. Në vitin 2018 ish presidenti Donald Trump u tërhoq nga marrëveshja dhe vendosi sanksionet e reja ndaj Teheranit. Ai tha se marrëveshja nuk bëri mjaftueshëm për të ndalur sjelljen e debatueshme të Iranit. Një vit më vonë, Irani filloi të tejkalojë limitet e aktivitetit bërthamor të përcaktuara në marrëveshje. Presidenti Biden ka thënë se Shtetet e Bashkuara do të punojnë me OKB-n për t'i ofruar Gazës ndihmë humanitare dhe për të ndihmuar me rindërtimin.